Përshëndetje nxënës. Tema për sot është teksti poetik Lënda gjuhë shqipe, klasa e 7. Për tekstin poetik kemi zgjedhur poezinë Kinemaja e vjetër nga Ismail Kadare. Përpara se të njihemi me poezinë, njihemi pak me jetën dhe veprën e poetit, shkrimtarit dhe autorit Ismail Kadare. Ismail Kadare lindi në Gjirokastër në vitin 1936 dhe është një ndër shkrimtarët më të mëdhenj bashkohor shqiptar. Si shkrimtar, shquhet kryesisht në prozë dhe ka botuar edhe vëllime me poezi dhe ese. Nisi të shkruaj, kur ishte ende i ri, fillimisht poezi me të cilat u bë i njohur dhe më pas në prozë, duke u bërë prozatori kryesor shqiptar. Deri më sot, veprat e tij janë botuar dhe janë përkthyer në 45 gjuhë të ndryshme të botës, duke qenë kështu përfaqësuesi kryesor i letërsisë shqipe. Njemi me poezin Kinemaja e vjetër. Kinema e vjetër, kinema e braktisur, kur prej kohësh më slozin filmat të përsëritur, ku zbëjnë më shumë njerëzit me karriket, ku në pushimet e seancave nuk shesin kikerik. Kinema me njolla, magnetofon prishur, stolat janë boshe si rrallë të pashkruara. Këtë poem stola është të gjatë të braktisur, nga dera e vështroj, plot madhe i menduar. Lek, lek, të mbledhura me mundim pare, tingull i gëzuar në biletari, afishet e gjemia dhe të kqafe pazarit, të shkura nga vetë për tjeri qani. Për të njëjtin film të kënjëra afishe, shkruaj një titull ndryshe. Te tjetra, po kjo asiriut punë si prishte. Ti falin ty të gjitha e dashura e vjetra. Në atë cop ekran, për her të parë, një cop të botës e gjërë në pam. Në 6 metra katror, bota fund s'kisha në mban. Bota në gjante e shkëllqyër, ndorë se ekran ishtë me arna. Kinema e vjetër, kinema e braktisur. Stola të rënd, të gjatë, të vithisur. Në çdo moshë të hy, në çdo vend që të vete, si hamall këto stola, do t'i marrë me vete. Kjo ishte poezia, një poezi nostalgjie nga Ismail Kadare, ku ai rikujton kohën e fëmijërisë. Ato kohë në të cilën ai ndjente një gëzim të jashtëzakonshëm kur shkonte në kinema, dhe ajo kinema ishte lidhja e vetme që i bënte ata fëmijë, ata njerëz të ndjenin prekjen për te botës, për te ekranit. Kuptojmë pak poezin. Nga vargje që ne lexuam, ndalemi pak për të menduar. Çfarë përfaqëson Kinemaja për poetin? Kinemaja ishte vend i argëtues për të. Pse ishte një vend argëtues? Në syrin e një fëmije, Kinemaja shihet si vendi ku luajn filma, ku lozin filma, thot poeti, dhe ku shesin kikerik. Kinemaja ishte vendi që e lidha atë me botën për tej kufirit. A i shprehet në vargjet. Bota fund s'kisha në mban, bota në gjante e shkëllqyër. Pra Kinemaja ishte ajo porta e madhe për të shkuar drejt botës jashtë kufirit të Shqipërisë. Çfarë nënkupton poeti në strofën e dytë? A i përshkruan gjendjen e kinemas. Kinemaja ishte një periudhë të pas lufte, dhe një kinema e rënuar me një ekran me arna, por përsëri ishte dritarja e vetme e cila i bënte të shpresonte ata që uleshin para ti ekrani. Në cilat strofa shfaqet rënja fizike e objekteve dhe materialeve. Nëse do të rikujtonim poezin, do të rikujtonim që në strofën e dytë të parafundit, autori shprehet pikërisht për një gjendje të miruar të kinemas. A i thot, ekran me njolla, magnetofon të prishur, por kjo nuk i pengon të as pak që ata të ulesin ata stola të ëndëronin dhe të përfytyronin si ku po preknin botën pran ati ekrani. Por rritja shpirtërore e individit, në cilën strofë përmendej? Pikërisht në strofën e parafundit, poeti shkruan, si hamall këto stola do t'i marrë me vete. Çfarë do të thotë? Ai e ndjen që pesha atyre stolave nuk është më e rëndë, por ai do t'i mbajë gjithmonë me vete, sepse ato janë kujtimet e fëmijërisë së tij, kujtimet e bukura të fëmijërisë. Si e shpreh poeti nostalgjinë në këtë vargje? Poeti e shpreh jo vetëm me kineman, por dhe me vendet dhe me njerëzit që ai kujton. Ai shkruan dhe kujton fëmijërinë me qafën e pazarit, me portierin qani, me vargjet në të cilët ai tregon mënyrën se sa tingëllueshëm dukeshin paratë të cilat mblidheshin në biletari. Poezia është një poezi e gjatë, është një poezi e bukur, e mbushur me figuracion letrar. Ndalen mi pak për të analizuar pikërisht figurat letrare të cilat autori ka përmendur. Kemi shumë përdorimin e shumë mbiemrave të cilat tregojnë cilësi. Shikojmë pak mbiemrat. E vjetër, e braktisur,
të përsëritur, të pashkruar, i menduar, i gëzuar, të vjetra, të rënd, së gjer, i shkëlqyer, të vithisur. Të gjitha këta janë epitete metaforike. Përse i përdor poeti epiteti metaforik? Si la shpjegonit ju? Në këtë poeti shpjegon dhe përshkruan kujtimin e tij për kineman, gjendjen shpirtërore që i ka falur gjatë fëmijërisë dhe mbi të gjitha nostalgjinë që ai ndjen sot kur rikujton atë kohë. Figura tjetër letrare që na ka spikatur gjatë leximit të poezisë ishte vargu, si hamal këto stola do t'i marr me vete. Çfarë figurë letrare është kjo? Kemi të bëjmë me figurën letrare të similitudës. Çfarë është similituda? Ne kemi thënë që similituda është një krahasim i zgjatur, një krahasim që është sa një frazë, dhe në këtë fjali, si hamal stola do t'i marrë me vete, sija, që është pjesëza e krahasimit, ka një krahasim më të zgjatur. Si e kuptojmë përdorimin e kësaj similitude? Përmes këtij krahasimi, autori do të shpjegojë tashmë se ndodhet larg fizikisht vendit dhe kinemaja ndoshta nuk është fare aty në atë vend ku ka qenë më përpara. Por ai ndiheti afër shpirtërisht me kujtimet, me nostalgjinë dhe ndjenjat e këtij dhe ai do që të kthehet dhe të jetë përsëri i pranishëm në atë vend që i ka falur kujtime të bukura. Ne u njohëm me poezinë, ne u njohëm me ndjesinë që të fal poezia dhe mbi të gjitha me temën e nostalgjisë. Çdo kush nga ju mund të ndjejë që ka diçka të trashëguar në familjen e tij. Reflektojmë pak mbi ato kujtime të bukura të fëmijërisë tonë. Mendoni edhe ju për ndonjë gjë të vjetër, të cilën e keni të trashëguar dhe në familjen tuaja. Një gjë e cila ju sjell kujtime dhe nostalgji. Përpiquni të përshkruani ndjesitë që ju shkakton kur ju e shikoni, kur ju e rimerrni, kur ju kujtoni momentet me një gjë të tillë. Bashkëbisedoni me prindrit tuaj, sa të rëndësishme janë gjërat e trashëguara, që ndoshta sot në syrin ton duken të vjetra, por janë gjërat me vlerë të familjes tonë. Mundoni ta shoqëroni shkrimin tuaj me një vizatim. Përshkruani ndjesitë tuaja dhe tregoni se sa të vlefshme janë këto gjëra për ju dhe familjen tuaj. Unë ju uroj punë të mbarë dhe ju falenderoj për vëmendjen.